Elhamdulillah, muaj Ramazanit është muaj mirësive të mëdha. Në këtë muaj Allahu I lartësuar zbriti Kur'anin si mëshirë, si udhëzim për njerëzimin. Është muaj natës kadrit, ibadeti dhe adhurimin e të cilën është më I mirë se sa ibadeti në 1000 muaj në të cilën nuk ka natë kadri. Është muaj në të cilin Allahu I lartësuar I lidh shejtanët, prandaj dhe besimtarët priren që të bëjnë më shumë vepra të mira në këtë muaj të bekuar dhe të frenojnë dëshirat e këqija e të largohen nga gjunahet. Është muaj në të cilin hapen portat e xhennetit, portat e qiellit, portat e mëshirës së Allahut të lartësuar. Mbyllen dyert e zjarrit të xhehenemit. Mundësia që besimtarët ta fitojnë xhennetin në këtë muaj të bekuar është shumë e madhe. Dhe që tjetë njëri prej atyre cilët Allahu I lartësuar do t'i liroj nga zjarri I xhehenemit, do t'i shpallë si shpëtimtar, është e madhe. Muaj Ramazanit është muaj në cilin Allahu I lartësuar I shpallë sa njerëz I të liruar nga zjarri I xhehenemit. Siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, se në çdo kohë iftari Allahu I lartësuar liron njerëz nga zjarri I xhehenemit. Dhe në çdo ditë dhe çdo natë muaj të Ramazanit Allahu liron njerëz nga zjarri I xhehenemit, domethënë I shpall si shpëtuar, siç thuhet në transmetim tjetër. Dhe në një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë se në çdo natë muaj të Ramazanit Allahu I lartësuar liron njerëz nga zjarri I xhehenemit. Muaj Ramazanit është muaj I pranimit të lutjeve. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se në çdo ditë dhe çdo natë Ramazanit besimtari ka një lutje të pranueshme tek Allahu. Sipas një hadithi tjetër profeti thotë se lutja agjëruesit pranohet tek Allahu I lartësuar. Muaji Ramazanit është edhe muaji I faljes së gjunaheve. Por jo të gjithë njerëzit I arrin mirësitë e muajit bekuar të Ramazanit. Kush e kryen agjërimin siç duhet? Kush ja jep hakun muajit Ramazanit, ai arrin mirësitë e Ramazanit. Dërsa ai që nuk kujdeset për adhurimin siç duhet në këtë muaj, për shembull e lëshon gojën, dëshmon rreshën, përgojon, shpif, tallet, përçmon të tjerët, e të tjera të meta dhe të gjunahet të gojës, dhe bën dhe gjunahet të gjumtyrve, këtij njeriu nuk I pranohet agjërimi I plot. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ja vlerëson agjërimin, do më thënë, nuk ja jep mirësit dhe bekimet e muajt bekuar të Ramazanit. Nuk ka për t'ja rritur këto mirësit të cilat u përmendën pak ma përpara, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, me lem jeda qawle zuri wal amel e bih, kush nuk i le gjunahet e gojës si që është dëshmija rejshme e tjerë, dhe gjunahet e trupit, le ta di se Allahu I lartësuar nuk ja vlerëson ati agjërimin. Prandaj, jo vetëm të ruhemi gjatë agjërimit nga të ngrënit, të pirit dhe gjërat e tjera që e prishin agjërimin, por duhet që ta ruajmë gojën, të flasim vetëm mirë dhe të mos flasim keq. Duhet që t'i ruajmë gjymtyrët e trupit dhe të mos bëjmë punë të këqija. Duhet që agjëruesit të përmbush qëllimin e agjërimit, e që është takuaja, të bëhemi të devotshëm ndaj Allahut. Takua do të thotë të mbrosh veten nga dënimi I Allahut. Dhe njeriu e mbron veten me dy gjëra, me zbatimin e detyrave të fesë dhe largimin nga gjunahet. Kur Allahu I lartësuar ka përmendur obligimin e agjërimit, ka përmendur dhe qëllimin e tij, e që është të mbrohemi nga dënimi I Allahut të lartësuar. La'allakum tattaqun. Dai, objektivi I agjëruesit duhet të jetë që të bëhet prej njerëzve të devotshëm, prej atyre që I përmbush detyrat e fesë, e falë namazit, e jep zekatin, respekton prindrit, ban drejtësi, e të tjera detyra, dhe largohat nga gjunahet, nuk bën pa drejtësi, nuk bën keq, nuk merr rushfet, nuk bën gjunahe. Ky është qëllimi I agjërimit. Ky është objektivi që duhet realizoj besimtari gjatë agjërimit. E në qofë se besimtari nuk e përmbush qëllimin e agjërimit, nuk arrin të bëhet I devotshëm që t'i kryej detyrat dhe të ruhet nga gjunahet gjatë muajit bekuar të Ramazanit, atëherë ai nuk I ka arritur, nuk e arrin mirësitë e muajit bekuar të Ramazanit, nuk ka më qenë prej atyre që do I shpall Allahu si të liruar si shpëtimtar nga zjarri I xhehenemit. Nuk ka për të qenë prej atyre që do t'u falet gjunahet.
Nuk ka përqen për atyre që do u pranohen lutjet. Muaj Ramazanit është muaj i bujarisë. Ndaj të bëjmë mirë në këtë muaj, duke dhënë sadaka, duke ndihmuar të varfrit, duke shtruar iftare. Në muajin Ramazanit përmirësojmë edhe lidhjet me njerëzit, sepse ndoshta mund bëhet pengesë sjellja e keqe me njerëzit për pranimin e veprës tek Allahu i lartësuar. Sipas disa haditheve, Allahu subhanahu wa ta'ala ua shtyn pranimin e veprave atyre njerëzve që kanë hasni apo kanë urrejtje me njëri tjetrin. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala të na ndihmoj që ta përmbushim siç duhet këtë detyrë madhore agjërimin, që të bëjmë sa më shumë vepra të mira, se muaji Ramazanit është muaji i garës për vepra të mira dhe muaji i fitimit të gradave të larta të Allahu i lartësuar, siç është xheneti El Firdaus. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin.